Du, se ç'është ina kret bashkë, e shiet a ina familja si ina, por me gjujt kush ka mundësia dhe me më supporto, ashtë tjetër shka po. Njerës, nuk ju duhu në vesh a gjune as dune, onë ju duhu me shpirt, me zemër, ju përgifta. Onë në menë qëto. Po e kena pas me bat tortën, po goni është smut, s'ka mujt, i na konë spital, se tensioni s'u ka mirë, e përsh ata njerës, ma mirë është nejten me kështyre, të qëtësohet pa, se me, ajden, të pësu vetën. Përsh ata, Ciao, Ciao, babula, kush për kalzoj me flakram, me kalzoj me njerë. Thmija po i në TikTok e da për kalzoj shka është TikTok i. O, të t'hin edhe të t'bojnë shka t'duin, na i Jo. t'hina për veti qash, mirë qash qash. Ashtu është lo, po, adi, po na ofendoj pak, kështu është. O, mu, o më ofendojnë non stop. Po, vëllë, edhe O, mu unës... t'manin. Po, vëllë. Njerës, ku i me flakram ki u kejbe, laqko, a i mirë si je. Mirë. Sa po kjesh? Sa po kjesh? Ju me një koment. A e mirë ti? Qe sa po kjesh me o te? Sa po kjesh me te? O njerës, shqip qka me bu, aja, ka është ashtu e lojnë që ashtu A e ashtu e. lit fort? Maloj, për momentin, deri në fundin, a konë, qëse kena mundësi të kosh Sa pak me pinca i ki? se di valo i pato katra me hu pa valo e kena këpot do shumë leq kosh të rem ba blok mos tani shu kem eq mos tani shu kem ku dën të gjun unë si të nëna ba blok se kosh shqiptora me si nëna e pozit e prish i ftyren njona pje të me hini të une edhe më supportaj më respektoj aja e prish i ftyren unë nuk e prish i ftyren nuk e bajt të gjeste ba blok Qa o po puna? Jo, be, hiç mos tani, no, kushtre, mua ba blok jem. Zoti trujt na kur staroj, valloj ju. Jo, be, diçka që shtot. Ata njerëzit, vajsu, po shamë, po gjun kunda ti, dikush që t'ka supportu në herë tyje, edhe Nuk për ka t'i shtyre. problem. Unë e nuk e prish i tyre, nuk i thamë respekt, a i gjun këtë darë, vlo. Ata janë senet të E veta. vërtet. A që shtot, be, flakron, E morë vërtet, bur. Jo, që e bur. Edhe me gonet gjithë zdi sa herë supportu, si gonet binëm respektojnë e krejt. Dhe gjunë kunder me edhe na kuptu O, ne kur si edhe nuja, Fjosh, si për kur nga normal është lo, nuj fjallë të shqiptohet Po e prish i ftyre, nuk pa me e prish ftyre, po shka me prish ftyre vlo Aj, Na jemi njerës këtu, na jemi, streamina jemi këtu, që me thonë Pe bojmë lojën, ajni jeme që të respektojnë minin njënët me thonë falimderi, me lojë ka bile Aj për ta hu, që dojmë pe hup kuën të ti Ju diçka, po kjo është, me thonë mendimi jam Qaq Ishtë më stani kështë dhe bërë, vishë vazhdo ti Dem baba, dem babu. Se ka gjithë kushtrim e kunder të ja? Jo kunder, po e ka gjithë aty pa si të nërën e balon që dhe Ale e tash kushtë mështë. Gjithë kunder moskët. Ja, tash ka mundësi me gjuj valat kut aty e. Ja, oh my god, go vish pak. Që tash të ardhëm respektoj, vish vish më të regu se kejnë regull është. Das është tas. Ej, tu felist. Klajdi, du me s'paj bro, mos tani dhe ty, se dhe ty e kish, ja kish katru ljetën sot, Klajdi. Që shto shqipet e mija, që se kena na i baj blak E ku shakoj në unë që shqip lakroni një ashtë shqipet Pes lune njerës Pes lune shqipet e mija, hajde kej ka pak Hajde tina, panderit, hajde Ma të skemi lujden Ti bojnë ata vinca, 3 edhe 2 Edhe 2 Da këshë bro, ja hera zemi, da këshë, kështërem, da këshë edhe 2 Hajde moderator edhe kani lune Hajde edhe 2 lune shqipet e mija, o të gado shqipet, let's go, come on Anza, panderit Edhe njo, bravo Fronc, hajde rita, bravo! Fronc, sotëm kinejt, si shatë që tu, ha? Mati s'kinejt që atë që. Respektë të bro. X, Shumë falë mirë, kajtë, mos të rinë, që ta shqime për trekin. A këna më të si di kush me janë që unë zhjime, ka pak t'ja kalzojnë a njerë. Kusho, Mr. Musk, all together! Se le, falë ndirë. Fla kram boba! Për trekin, për tre shqime të mija. Qish kish, që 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 bu, që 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 kish kish Dishka në zbozirë të anena, po se dishka
A, jo, jo, jo. Ose kina i da i të furë të anjeve, o ke dija njerës. Ka shkuj të ike. Po, a, ku shkeq a i? Njerës, kam i gjuj në fund, kam i gjuj në fund, përbes po. Jo, a i me anis në në letë kur, po. Tra që pikë shime së të ka ikë shumë, vetëm ka pa, vetëm ka pa. A i din kush? Spedi kush, ne, ma vim se di. Bruce Lee-a. A, Bruce Lee-a është tjetër kategori. Respekt. Për anis a i së në në letë, po. So. Tina! Kush në ardhë? Bravo! Legenda Gjoll në ardhë! Bravo, Tina! Tim Goshi në ka këthyje me respekt, ma blëk! Tim Goshi, ja? Që qështu të pi Goshit, kështrem dhe në këshë, bro? Që qështu të pi Tim Goshit, që dhe? Krejt i tutën, e, ma blëk, me! A i tutesh Bruce Lee's? Pa tjetër. Ma në Bruce Lee! Ama Bruce Lee-a edhe mu ka sëpërtuje edhe krej shqiptarizmi në sëpërta. Me mundësi, ma loj. Nëjse, tash kush gjunë kek tek gjunë të tim, tonë aja s'ko derë. Tash edhe me më fajt shprej, me orë një doj ose fajt shprej, nona jame me gjujt kunda mi e s'kam shka me mu. A po këptan që kem, që shtë da problemi, falim diri qëm o tim Goshi, ku jeme o gjigat. Ta thiri nona, oj nona, a po pa bje me atë shprej për umbe, së mu kam shiri umbe, nona jame ta umbe. Ajde njerës, falim diri ti ma shumë. Po kam frym oj nona qatë sprej, oj nona vre, se s'po s'u më dalë push. Mu kam shirë unë do njerës, pasha zute. Jem konë një 2-3 dit, e ku po dit lindjen. U valoj, para 2 dit vekë mund. Orime, orime. Fajmde, vla. Nah, teklish. Ama, mirë. Asi këtë postu kërkona. Shka me postu me, Lashko, shka me postu me. Tina. Su më lojnë me unë. Qërë Klojdi, shka ma. Klojdi, Tim Goshi! Klojdi, Tim Goshi! Njot 0, shime, dhe në trekem, hajde, njot 0. Shumë falim dhe, që është një amon është ka bërë? Aaaa, Tina, shumë falim dhe, tangë shumë Tina. A, dhe Tina është e furë, rrunë në shime, Tina është e furë. Rrunë në shime, Tina është e furë, edhe njeve nga ka supportu, valoj, që? Që më falj, flakron që për këthem temen. Tina të është për gjumë, a mu i dhu me të osë dhe njeve nga ka supportu shumë e. Tim Goshi! Tim Goshi! Eshtë Tim Goshi gjithë përde. Ato sprejve për hume, a ka mundësi me bapru t'i koshë lute, bo i loda, bre. Pasten? Klajdi, respekt o king, shumë falim dirit. Një minosa, nëna. Ej, vizit platësimu të svanësish. Një minosa, nëna. Numër 8. Ej, nga ka qitë... A, që ta shë ja ka njës, një shtup në atë zemër nga gjeludim. O Tim Goshi, ku jebe o Flandri. Ta në sakisime. Shka me thonë, shka u bu. Ne, niks, niks. O, mërë shpërinë, notën e mirë. Falem dire to, Klajdi, respekto, bro. Falem dire, shumë jam gjitha. Shabu kesh, shof në kronë, shabu kesh. O, me komenta jam. Që e mura shpërinë. Jo, be Tim Goshi, po, a bëshaj edhe... E ko po dit lindin, jem ko pak stres, 4 dit goti s'ko min life, që ke kote dhe dim duke të është. Që ke stofi e din o Tim Goshi, nuk taroj e vlog. Nuk taroj e në vlog, ish më stanin. A po luna me tre luona. Për shëndet jelo që komanda një coke, ku t'kam o i kosëm. X3 një. Aje, 5 luni njerës, i nga përqet, 3 luni ku shumë. Ka me thonë, unë jam maj dopti TikTok, unë jam maj dopti TikTok trier me amën. Fes dule, hajde, edhe dy lule shime. Edhe dy lule, edhe dy lule. Kaj bashkimit i mija, bravo, fotovoltaik. Kosh trem, tim Goshi, jam o zamën, jam o shpirën, jam o kësha. Shio falimin dirit, a e keni t'i gjuve kongën e dhërotës me...